Viti që lam pas, po ashtu edhe ky vit, bëri që një herë mirë të kuptojmë dhe të besojmë fort se roli mamive, po ashtu dhe infermierve, është jetë me rëndësi për jetën dhe shëndetin tonë. Andaj me të drejtë, Organizata Botërore e Shëndetësisë për mes fushatave të ndryshme, po synon të kushtoj vëmendje të dukshme dhe autoritare mbi rolin thelpsor të infermierve në kujdesin shëndetësor, duke ndihmuar në ngritjen e statusit të mamive dhe infermierve në gjithë botën. Nisur nga ky fakt se sa i shenjtë është ky profesion, më duket pak që vetëm një herë të flasim dhe diskutojmë për rolin dhe rëndësinë e tyre. Gjithsesi, ne sot në OBT përshënojmë ditën ndërkombëtare të mamive, ku ky institucion, i cili veprimtarinë e tij e shtrin në shumë dimensione, e ka mjaft mirë të zhvilluar edhe fushën e mjekësisë në kuadër të cilit dikaster punojnë njerëz të tjerë profesionistë. Me stafin nga Fakulteti i Shkencave Mjekësore, ne sot do të bisedojmë në detaje për rolin dhe rëndësinë e mamive në vendin tonë, po ashtu dhe më gjerë. Unë kam kënaqësinë që të kam këtu dekanin e Fakultetit të Shkencave Mjekësore, zotrin fitim Ali Dema, dhe mamin Anita Sadikaj, që është dhe psikologe. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje për gjithë, faleminderit për ftesën. E thash edhe në fillim se roli mamive është të jetë i rëndësishëm në jetën tonë dhe në ofrimin e shërbimeve, sidomos kur e kemi në vedije se mamit janë ato të para të cilat janë në kontakt me një jetë të re. Andaj nga ky pozicion që kanë mamit në përgjithësi nga roli që ato kryjnë dhe funksioni në ofrimin e shërbimeve mjekësore, në që pozit i vendosim apo i kemi ne sot mamit në vendin tonë? Faleminderit për ftesën, ju përkthej për misionin. Patyshim që sot në katër të 5 maj ditës ndërkombëtare të mamisë, ne sot po mundohemi që t'jepim disa mesazhe se sinjale pozitive në kuptimin e atyre se çka ofrojnë mamit. Me thonë me fjalët e tjera, mamia ose infermierja mami mund të quhet ndryshe edhe lajmëtari i parë në këtë rast të prindrit për ardhjën e jetë të fëmijës, gjendjen shëndetësore të tij ose të saj. Dhe nga viti 1987 është propozuar kjo datë të festohet, ndërsa nga viti nga 5 maj viti 1991 ka filluar të festohet në çdo vit kalendarik. Në vendin tonë, mamia, me qenë se është profesion i ri, do të thotë nga viti 2004-5, kur ka filluar vit të vija dhe shkollimit timi themelor bachelor, ka filluar të jepet një kahje pozitive, një rëndësie shumë të veçantë në ofrimin e kapaciteteve intelektuale, profesionale, në shkollimin e tyre, në kuptimin pozitiv, edhe pse deri më tani ndoshta ka pasur themi gjithmonë mamit që kanë mbaruar të themi një shkollim të mesëm, por që kanë qenë shumë të përkushtuara në ofrimin e shërbimeve themi profesionale, në shërbimin e ofrimeve njerëzore dhe emocionale ndaj një nënë, në këtë rast ndaj prindërve. Në vendin tonë ky profesion çdo ditë më tepër po fillon të ketë themi një përkrahje edhe më të fuqishme, do të thotë nga ana institucioneve, në këtë rast edhe ne si UBT së shpejti pra do të krijojmë një mundësi që të kemi edhe një program shtesë në kuadër të shkencave mjekësore, pra edhe fakultetin që është programin e mamisë. Profesor Fitimi na bëri një kronologji të asaj se si ka rrjedhë, domethënë, së shënuari disa ndërkombëtare mamive dhe në të njëjtën kohë si ka filluar të evoluojë për të mirë, domethënë, profesioni mamive dhe kjo vret qartë apo jo Anita, kjo kanë ndihmuar shumë për ngritjen e një pozicioni në një stat më të mirë të rolit të mamive në vendin tonë? Po, është me vërtet. Normalisht se me edukimin e mamive, të më tonë në edukim e avancuar të mamive, ngritet rolit dhe rëndësia atyre. Nuk të thot që mamit rolin e tyne nuk e kanë vetëm në ofrimin e shërbimeve shëndetësore. Qka bën një mamit të mirë? Një mamit të mirë e bën kur ajo së pari ka një komunikim të mirë. Pastaj është e aftë të ketë një uri të mjaftushme, si dhe të ketë mardhenje shumë të mira ndërpersonale. Pse mardhenje të mira ndërpersonale? Sepse me qenë mami, nënkupton të jesh me nonën. Dëmë thonë, me nonën për nonën. Të gjitha nevoja që nona i ka. Dëmë thonë, është një profesion që mënyrë holistike ju jep nonave ndihmë mamia. Posa aspektit profesional, mjekësor, dhe ato psikologjik dhe social. Pse? Sepse bën lidhjen edhe me partnerin, familjen dhe komunitetin. Më tonë, pos që ka fokus nonën dhe fëmin, pjesë e kujdesit janë edhe familjen në përgjithësi si institucion. Absolutisht shumë bukur e ke spjegu. Mirë po në praktik, në realitet, ndodhë kjo që ndodhë, sepse jo gjithmonë e këshillat, sidomos nënat e reja i marrin prej mamive. Po ato shkojnë dhe konsultohen me ginekologa, po mjekët e fushave të caktuara.
akoma nuk e kemi fort të vedien e ngritur që instruksionet e para ti marim prej mamive, sidomos ata të cilët pretendojnë bën prindër për herë të parë, sepse duhet jetë edhe psikologe mamia, ashtu si që nga përshkrua Anita. Po, e drejta për me marë informacione për me mësin, shtatzanin dhe shëndetin riprodhus të grave, është individuale. Se ne, për atë arsye, si që tha dhe të kani, do të ofrojmë edhe drejtimin mamive, ku në mënyrë holistike në nivel institucional vendor, të bëjmë gjithashto edhe edukimin e vazhdushëm të mamive dhe fuqizimin e rolit të tyre në shoqëri. Sepse puna mamive nuk është vetëm në institucione spitalore. Ato mund të punojnë në komunitet, mund të punojnë në qendra të kujdesit parësoshën dhe sonë në komunitetet të ndryshme, të kenë ordinancat të tyre mbi ofrimin informacioneve të ndryshme për ushqim, mirëmbajtje, higjienë, përgatitje të mëmësisë, I edukojnë nonat se si është lindja dhe procesi lindjes, gjithashtu edukojnë dhe ndihmojnë nonat edhe pas lindjes, do të thonë periudhën postpartum apo të lehonis, gjithashtu I shohin edhe dinamikat brenda për brenda familjes, sepse mamia shkon edhe ofron shërbim shtëpiak të grave. Dhe në këtë formë bën depistimin e rasteve, pos aspektit shëndetësor dhe ato emocional, sepse gjithë e dim, pavarësisht që shtatzania është një proces normal fiziologjik, është një gjendje ndryshe. Ndryshimet hormonale, ndryshimet në jetën e individit, dhe më thonë, për vetë faktin e ardhjes së një antar I tri në familje, deshte s'deshte bëhet ndryshimi dinamika me mrena familjes. Pra të arsye, shikon, mamia është qelësi apo kontakti I parë, ku mund të shoh atashimin në nënës me fëmin, mënyrën se si kujdeset, gjithanjen, involvimin e partnerit dhe pjestarve tjertë familjes. Është shumë e rëndësi potencohet fakti se duke I ditë rëndësinë e tyre, në praktik nuk është se individet të cilët nuk janë të involvuar në fushat e mjekësisë, nuk është se e ngrinë në pjedestale rolin e mamis. Jemi të sinqerta, mirë po kjo duhet të regulohet në mekanizmat e mbrendshme në fushat e caktuara për të vënë një pozicion më të mirë fillt, edhe ky dikaster të funksionoj si dikaster apo fush në vete, me që e përmendëm se nonat ka nevoj për këshillat e para. Nonat është shumë rëndësi të dhjetë se ka nevoj edhe pas lindjes, për cilët në mirë sistematike gjendja e saj shëndetësore. Po ashtu edhe të punohet me anëtarë të tjerë të familjes, sepse edhe kjo është një komponent shumë e rëndësishme, këtë punë e kryen mamia. Sakt. E cekur edhe Anita që roli I mamies pra është shumë dimensional, ta quajmë në kuptimin e pozitiv, dhe në çdo vend të Evropës, ta themi kështu, mamia kujdeset deri edhe në 28 ditë pas ardhjes në jetë të fëmijës. Pra me një farë formë mishrohet me familjen, këtë rast, krijon pozitivitet dhe krijon një ndjenjë pozitive tek nona që për ndihmën që ajo. Ju e cekët se në vendin tonë themi ndoshta ndonjëherë më tepër është një mekanizëm themi në kuptimin e dhënjes së informacioneve të shpejta, e jo një mekanizëm I cili faktikisht duhet vlerësuar. Ndoshta edhe dikun mund të qëndron kjo e vërtet, por unë mendoj se pas luftës në vendin tonë kanë fillu që institucionet me një farforme të kenë një qasje temi të ndarje se rolit të tyre në këtë fush dhe pa të shemë unë mund të cekë dhe disa raste temi të natyrës edhe personale kërë kom po që roli I mamies kanë diku shumë këtë ras në informacionin që ka jepë të tëtë nonës në kanë diku shumë pozitivisht temi në ndimin që ka jepë dhonë femive qoftë faktikisht në ditet e para temi të ardhjes e ti në jetë dhe kanë diku pozitivisht temi edhe në shëritajzim njërzor në mes të prindrëve. Në vendin tonë, unë mendoj që duhet me pas të themi një mamia duhet të ketë një komoditet. Në qëfar forme duhet të ketë komoditetin? Duhet të ketë një form të sigurisë, një kuptimin e të ardhërave, të hyrave personale, për arsye se ne jemi njerëz dhe jemi të shkulluar që ta kemi një jetë më të mirë në kuptimin pozitiv, sepse ato edhe me pagën që e kanë aktualisht, e jepin këshilla dhe ndihma do të thotë pa u kursyer, pra nuk e kanë në pikpamjen e tyre personale pagën e tyre mujore dhe pastaj t'i japin shërbime mirë, po ato vret një shpirt human mbi të gjitha dhe pastaj vin këto gjëra të tjera me radhë.
Unë shoh se tash në vendin tonë kemi shumë ofrime, themi të këtyre shërbimeve dhe këtu ndoshta ndonjëherë po bëhet edhe një ndarje në kuptimin pozitiv, do të thotë shërbimeve më të mira, më cilësore, shërbime më të shpejta, më të avancuara. Dua ta cekuj dhe ta potencoj se ne në poliklinikën tonë të UBT-s pra I kemi 24 ambulanca të licencuara në mesin e tyre, pra edhe ambulanca e ginekologjisë ku ofrohen faktikisht kushte të mira nga specialistët e ginekologjisë, profesorët e ginekologjisë, pra dhe në këtë rast mund ta kemi gjithsesi edhe një formë më të mirë dhe më të respektuar në këtë rast tek pozita e nonës, po ashtu edhe tek bashkëpunimi me mamin. Ka shumë rëndësi infrastruktura se në çfarë forme kryen shërbimet apo mamia duhet të ofrojë shërbimet. Kjo e bën të vetën Anita, në qoftë se kemi kushtet mirë, domethënë edhe puna shkon më lehtë sepse me faktin që veshim mantilin e bardhë është një farmaci e brenda vetes sonë që duhet të jemi human pavarësisht kushteve. E përmendi edhe çështjen e aspektit financiar so ato paguhen sot nuk kursejnë për të dhënë shërbime. Këtë kanë dëshmuar domethënë këto këtë vitin që lan pas edhe këtë vit fatkeqësisht në këtë rrmuj që jemi duke përjetu. Po, magjia fitohet në rasin, më thëmë, pos motivacionit të jashtë në që është paga, eksiston një motivacionin brendshëm, momentin që e veshat mantilin e bardhë dhe vërtet është një dhe magjie, e sidomos kur një non pas lindjes të uron në fjallit më të mirat mundshme që ndoshta asë një jetën tonë dhe nuk I ke marë të rjatë herë. Kështu që kjo është një indikacion që ty t'jep vullnet për punë, pavarësisht punës së lodhshme dhe ngarkesave. Për që atë arsye një në përshkallësive të mamive është edhe me punu në ekip, edhe në ngarkesa, edhe në trysni, edhe në gjata. Kështu që janë me të vërtet heroina. Ok, edhe si vjetë, më thënë, është njëftim boshte e cila shënon ditë ndërkombëtare të mamive, ndishtni të dhënat, investoni në mami. A mund të ma përshkruni pak, Anita, që farë do të diskutohet konkretisht në kuadrë të kësaj teme sot, dhe si është mendu të shtrohet roli dhe... Po, ne thamë, në fakt, ne thamë shumë pak për rolin dhe rëndësin, që është shumë e moha për rolin dhe rëndësia për shkak minutuajës, sepse me folë për profesionin e mamis, kërkon orë të tëra. Në diqë një të dhenat, investoni në mami është një tim boshtë për vitin 2021, për datin e 5 muajit në nivel global, ku mbështetën nga UNFP, bëshë dhe Konfederata ndërkombëtare e mamive. Pse kanë bërë këto? Sepse kanë vërejtë në bas të hulumtimeve dhe analizave të thukta mbi rëndësin e edukimit të mamive, e cila shpije në ofrimin e cilësis e shërbimeve shëndesore ndaj nonës dhe fëmis, kanë vërejtë se mund të ullë vdekshmërin në 4.3 milion vdekje në vitë, që nërkuptan, roli i mamive është i pa diskutushëm. Duke më njësë nga këj fakt, sepse sot me vetë faktin që shënohet kjo ditë dhe gjdo vetë nimi, kemi motot të caktuara për cilat, në kuadrët të cilave flitet për rëndësin të rolin e tyre. Sa është tërhetë se sot gatërinit këj profesion? Ndështë ajo mund flisni më mirë me që tu në UBT kemi gjdo ditë student rritë të cilat shfaqin interesimin për të studiu lëmi të ndryshme. Sa ka interesim të rritë me studiu sot? Faleminderit në pyetjen, mendoj që është një pyetje shumë e rëndësishme. Nga viti 2016, kur kemi fillu me shkencat mjekësore në kolegjin UBT, është vërejt vazhdimisht një kërkes e vazhdushme çdo vit nga të rinjët, kryesisht nga të reja, ta quajmë kështu, të kemi një program, një shkollim të tillë, trevjeçar, të programit të mamis. Ne si UBT pra kemi një numër temik të konsiderueshëm, një numër të konsiderueshëm stabil të stafit të shkencave mjekësore, diku mbi 150 doktora të shkencës, mbi 100 masterat e fushës e infermeris dhe kolegët nga fusha mamies, po ashtu edhe mentorat klinik që I kemi bashkëmutor të jashtëm dhe besoj që shumë shpejt do të kemi një mundësi të tilë që të kemi besoj shumë në vitin që vjen pra edhe programin e mamies, pra program trevjeqar. Kërkesa mendoj që është mjaftë e madhe për arsye se e kanë vrejt që është një profesion temi ma tepër me natyrë, me kahjet temi të natyrës njërzorë dhe emocionale, për arsye se ofrohet një ndihmë ndaj dy persona, njëri që I vjen në jetë dhe njëri që është përkujdesur në brenda 9 muajve ta sjellë në jetë fëmijën. Dhe unë mendoj që në kuadrë të UBT-s, pra me programet që I kemi aktualisht që janë pra infermeria, farmacia, stomatologia, tekniku I radiologjis, tekniku I anestezionit, do të kemi edhe risik të vetë, po që nuk duat tani të I bëj publike të programeve të reja. Besoj që vitin që vjen do të në bashkangjitë të asuaj kështu edhe programi ose fakulteti I mamisë.
Ne përmes kësaj bisede arritëm të shënojmë në këto formë dhe të flasim për rolin dhe rëndësin e mamis, ku e thash edhe në fillim të kësaj interviste se më duket pak një dit t'i kushtohet kësaj teme, por unë besoj se në kontinuitet do të shpalosim bashkë edhe shumë detajet të tjera të cilat lidhen me punën dhe rëndësin që mamit kryjnë, sidomos në ardhje në jetë foshnja me po ashtu edhe ndimës që ju apin nënave. Unë po ju falenderoj për kohën që keni ndoa sot për njeve. Duke dhe në dhe njëherë një mesaj për gjitha ta që do të ndjekin të intervist se mamit shpotojnë miliona jetë gjdo vetë duke ofruar shërbime dhe këshilime për të gjitha problemet që mund të hasin tek pacientët edhe njën nga mënyrat më të mira për të shënuar ditën ndërkombëtare të mamive është njoftimi për misionin e mamive dhe rolin që luajnë ata në jetën tone, sidomos të sjelljes në jetë të një foshnjeje. Kaq kishim ne për sot dhe takohemi në intervistat e tjera.